Protesta njohurse kundër pragut të TVSH-s, e cila hyri në fuqi në 1 prill ushtrirë në kryeqytet. Në mbështetje të tyre ishin edhe përfaqësues të opozitës, të cilët u shpërndan në të gjithë kryeqytetin për të ndjekur ecurinë e protestës njohurse të biznesit të vogël ku nuk kanë munguar edhe përplasjet. Pas lirjes së shoqatës së biznesit, biznesi vogël protestoi duke ulur qepenat për një orë kundër përfshirjes në skemën e re të TVSH-s. Tregu i medreses, ai elektrik, industrial dhe tregu çam në kryeqytet mbyllën dyert për një orë. Tregtarët parlamentarisë se vendosja e TVSH-s për biznesin e vogël do t'i çojë ata drejt falimentimit. Ata kanë refuzuar prezencën e deputetëve të Partisë Demokratike dhe asaj televizie socialiste për integrim, të cilët i kanë akuzuar se po bëjnë politikë. Në Angli kam 20 e sa vite. Kjo është skandal. Është skandal. Shkurt. Nuk jemi këtu me ofru shqiptarve të djeshmen, po një krasim bëhet. Sa ka qenë taksa dje për para se të vitej Edi Rama sa arsot, sa ka qenë çmimi naftës, sa ka qenë çmimi energjisë. Se si biznes, pa energji nuk mund punosh. Për të gjithë tregtarët janë bashkuar protestës kundër vendosjes së TVSH-s. Përplasje ka patur tek tregu i medreses, ku deputeti demokrat Flamur Noka ju kërkua që të largohej nga tregu. Edhe te tregu ushqimor pati debate kundër prezencës së deputetëve të opozitës në këtë protestë.